Fshati Kryezino e Bashkinë e Fushanrëzit vitin e fundit ka njohur një shtim të numrit të turistëve duke u kthyer ndër zonat atraktive të veriut shqiptar fal bukurive që i ka dhuruar natyra, por dhe ajrit të pastër, klimës, qetësisë dhe mikpritjes që ofrojnë banorët. Kryeziu është i njohur për traditat, kulturën, etnokulturën, por edhe zakonet e bashkëjetesën unikale fetare që është një virtyt i pasur i të gjithë Shqipërisë. Fushat nuk ka asnjë hasmëri mes fiseve, mes familjeve dhe gjithçka funksionon perfekt përsa i përket harmonisë fetare, harmonisë shoqërore, harmonisë familjare. Shumë prej bijve të Kryeziut, të larguar vitin më parë nga vendlindja, të nxitur dhe nga numri gjithnjë në rritje e vizitorëve, janë rikthyer duke investuar në ndërtimin e bujtinave të reja e duke ngjallur shpresën se ardhmja e këtij fshati është zhvillimi i turizmit. Vjen të këtij vendi, kësaj zone, të shpëngurur disa vite më përpara, po vinë, po ndërtojnë bujtinat, shtëpitë. Vemre se vitet e fundit turizmi në fshatin tonë Kryezi po rritet dhe shpresojmë që iniciativa jonë sjelli edhe disa bujtinat të tjera, të cilat disa për tyre kanë filluar, dhe së shpeti Kryeziu turistik, i cili është në një nga 100 fshatat turistik të Shqipërisë, do të jetë në nivelin e fshatrave turistik tjerë të Shqipërisë që janë Thethi, Valbona, e pse jo të ketë zhvillim e gjithë zona e Pukës dhe e Fusharës. Ujvarët janë një destinacion në vetë i Kryeziu turistik, teksa gjatë gjithë verës pritën qindra turist, kryesisht të huaj që frekuentuen pishinat natyrore me smalesh. Unë vi nga Britania, rrugës tonë drejt Alpeve u njohëm nga interneti për ujvarat e Kryeziut, ndaluam dhe vërtet është një mrekulli e natyrës, edhe njerëzit shumë paqësor dhe mikpritës. Turistët e vlerësojnë qetësinë që ofron ky fshat, pamjet magjepse, buzëllumit fan, ushqimet dhe mikpritjen e banorëve vendas. Jam nga Gjermania dhe dëshira për vizituar Pukën është e kahershme dhe tani u bë mundur. Ka shumë pastërti këtu, më bën përshtypje freskia, ajri i pastër me malet e pyjet e shumta. Ushqimet e traditës mbeten shumë të preferuara, por ne këtu është modeli më i mirë, si në të ushqyer dhe kushtet akomodimit që kemi hasur deri më tani gjatë udhëtimit ton turistik në Shqipëri. Jam nga Slovenia dhe sapo vi nga liçeni i Shkodrës ku në një platformë interneti lexuam rreth fshatit Kryezi, ndaj vendosëm që të vime të aprovojmë për ushqimin, fjetjen dhe çdo gjë tjetër që na u servir këtu, mbetëm shumë të kënaqur. I njohur për traditat dhe historinë që flet për besë, trimëri e mikpritje, tashmë Kryeziu dhe bijët e tij janë gati për një dimension të ri të jetuarit, atë të bashkëjetesës me turistët që gjithnjë gjejnë derën e hapur të kryeziasve, aty ku ende mbizotron tradita e shqiptarit në kullat shekullore që karakterizojnë plajen Buzfanit.